shpopullimi. Do thoja bet në ditën më të keqe, madje në ato statistika harrohet një element i rëndësishëm, janë larguar, mungojnë 57.000 student, gati. Gati 54.000 nga 2013, apo? 54-57, por s'duhet harrojmë dhe pjesën e studentve që studiojnë jashtë. Deri në vitin 2021 ka qenë afërsisht 50.000 numri studentëve të larguar me studime jashtë Shqipërisë, duke shtuar edhe këto vitet e tjera, arrin gati në 60.000 dhe situata duket që do jetë në përkeqësim edhe në vitet e ardhshme. Pse ka ndodhur një situatë e tillë? Jo kot e solla shifrën në rritje të studentëve që kërkojnë të kryejnë studimet jashtë shtetit, është ajo pjesa e besimit të trive tek diploma e universiteteve shqiptare që sot është reflektuar në një rankim universitar ku universitetet shqiptare gjenden të poshtruara 200 vende nën renditjen që kanë pasur në vend që të pretendohesh që të kishte rritje në rankim. Dhe kjo ka ndodhur për arsye të shumë faktorëve dhe faktorët më goditës janë faktorët politikë. Sigurisht, mënyra si është menaxhuar, si janë marrë vendimet në raport me universitetin, sepse politika ka dy elemente, ka ndërhyrjen ligjore, sikurse ka rrafshin financiar të universiteteve. Nuk mund pretendojmë të kemi produkt universitar kur nuk ka injektim të financimeve në sistemin universitar. Nuk mund të ketë produkt universitar kur ne kemi një ligj i cili ka sjell pasoja negative, qoftë në mënyrën si menaxhohet universiteti publik, por dhe ai privat, si menaxhohet universiteti në Rrethe apo në Tiranë.